Unë po flas me të njëjtë. Kurse, kurse në Francë, Aron, kam qenë në burg unë, mund të ke lartë mbi 5-6 veta për lek në burg. Edhe kështu, ka 5-6 muaj burg, është. Jo, varet në ashtu është shok unë. Edhe në Francë është varet nga zona. Varet nga zona, se Franca ndahet. Në Itali po nuk shkon në burg, po ti se Normale ke të drejtë që ti o valla 2100 euro në muaj, se ti mund të kesh i hall, mund të kesh edhe 2100 euro, s'ke më lekë, valla do të drejtë Me, jo, babale, në që se ke hall shkon meni të hek, edhe sot dush. Edhe Po valla, 15 doli halli ditë. brenda natës, si t'ja bësh? Për zotin e madh jo, pra nuk ti japin. Problemi më bëhet, ë? Varet nga Po çka zona. dosh me pagu, pagu me bankomat, është shok. Varet nga zona, pa ty nga zona ku kam qenë nuk e burg, ku kam E qenë. pagu me telefon o kush, edhe la senji, pa mënyrë me pagua, mo jo, çka do me blej armë po ti? Ai thot jo me të paguash me kartë, thot, po thot një herë për të hequr, se me kartë ka paguar unë deri 2200 Po paguni e sa mirë. 100.000 euro, valla, 500.000 euro me kartë, o shok, çfarë do të bëj? Ku diun ke limitet tua. I e vënë pa limit me kartë, mu e shoh 10 milion euro me kartë. Ku diun? Po le ka marrë. Po është keq, valla, dhe nuk e s'futet keq sot o zemër. Po babale, lek tha ta flasim jo, sepse thot ti o ble drog, o ble armë, çka të ble ti që s'do me faturu? Çka do me Se ble? kam iden me drejt kot. Po jo më është shumë thjesht thot me këtë arsye, me këtë arsyetim, çka do me ble ti që nuk do të me ditë na? Por e du me ja çu njerëz në Shqipëri, o shok. Ku më shok? Çe pra me balje bankale thot? S'pastaj, Po s'kan po s'kan ata bank, o shok, ata i Nuk duan lejo, lekë. për zotën jo, për zotën jo. Du me ja çu në restorantin, valla, se s'kan bankat. Po mos të ju një ka limiti 1000 ditë, çka Po të t'ja çu për ditë 1000. Po hajde me me Viza po ku ton ti valla. Italia nuk ka, bro. Po hec se ka për ti me ta më apo Olson. Aron paguaj me Bitcoin se valla mbaroi punë thotë, valla. Me Bitcoin është thjesht më betë të keqen vaj. Ai ke Western Union, te o vllai është bllokuar. O, ati, nuk kemi ti Bitcoin, sa o brazer. Je ti, po ne ku ti gjejmë, ka dhe Jamesi. Italia është shumë fiskale për të gjëra. Market online e trendi, thot. Bojnë që follow këty tregtisë. Ma shumë kopile Italia, James, je një më mirë, ama shumë rregulla të forta ka, ma dikush din ju dal. I kanë lanë edhe rrugë dalje. Për vete, ama me Varon, tregoj një histori, kam qenë atëherë 18 vjeç. Historinë e parë që kam hapur, kam hapur 20 vjeç. Okej? 2 muaj të parë mora 1000 e ca euro gjoba me skutra që çonin picat çunat. Ha. Okej? Ha. Dhe më bësh vajti një avokat, më tha njëri hajde, shko të ke avokatin në Shqipëri. Vajta aty në ishte xhaje këtu. Kupton? Dhe më tha mua tha, sa ka ardhur të bërë këtu, tha? Po di. Dhe shumë ka marrë dhe shokë shumë për mos i për të gjobat që ka marrë, ti do t'i pagosh apo jo? Jo, i thoshëm. Po si do e bëjmë gjë këtu, tha. Shteti italian, tha shoka, është krijuar nga avokat. Bravo, është shumë e vërtetë. Edhe bëri mori miku, unë kalama por, e mori xhaja rrjetit, Po, ope bëri, po, shumë. jam të një vjet shumë fap. Është shumë Pa, e shikon të vërtetë. rregull. Po, i thashëm, po këtë vizën e shikon, po, kur s'kena nga shkojmë ne tha këtu dalim, tha. Kështu që ik shtëpi, tha, pagoj 150 euro aty, tha, dhe i pagoj ta merr shtëpi, më janë anulloj. Po din pra se janë dino kri, kanë lënë vende këta për me vallë fiskale vetë, me bëllë. Po vetë e kanë lënë, po ama shumë pak e din atë rrugë, a din? Po mirë, po të kesh tre karta banke, ti të heqësh në karta të ndryshme, i bie 6300. Po. Ha? Po. Kesh tre karta banke. Tham, unë i kam tre banka, mundem me marrë, deri 6300. O baba, le hinë në më një merr ka 2000, o vlla. Po nuk është nami, jo, po Unë 3000 kam njonin, unë kam njonin në Brazil, sa ti them telefon, thot hajde mirë. O baba le hinë, për shembull, shkon ka herë që një shtet familjar të marrin dhe marr shumë. Merr. Ama me të marr shumë të raportojnë polici për zotin. Po më marr shumë, shumë, shumë. Po më thot njëri këtu, Aron thot me PayPal zgjidh punë, thot, pagun taks, thot, po zgjidh punë me sa të dush, thot, me një bank. Një herë PayPal-i thoi të fik. Me taksë, nuk e di tash. Të fik. Për zgjidhja ka diçka të 8% lëvizje. Sa thot ky ore? Po. U vetëm banka nuk po Jo, vllai, bëhet. kam një shokun tim në Shumë 8% që ose janë 10.000 euro, janë shumë 8% logo. Po që ato janë 1000 euro, valla. Varon, kam një shokun me 2% i ke dy të dush ti. Nëse më pak tash lloj opsioni, po ose në ose kam atë problem, unë shoh Ku i kam do hasur lekët, po. valla? Më thuj ku i do të jap. O valla, ne do bëjmë muhabet, se unë problemi jam se s'kam asnjë gjë në bankë. E kam zero, valla, se nuk e kam një problem dhe s'mund të ecë, po jo. Të ishte të të lekë, të pas me lekë. 2%. Kujtoj njerëzit se na pasani. Po vaj, vetëm Po vlla, e kam i shokun e Ozanzari. Ai e ka tek buton. Pap, i çon direkt, i mban flokë kështu lart ai. Po vlla, nuk po flasim për ata me flokët Karpaçis. Ne po flasim pastaj Do i do t'i do t'i pres ndryshe flokët tani, do më pres ndryshe. 1.5 ose për konkurrencë. Pa përqindje fare ky shoku im, pa pap tek buton aty mbaroi punë. 1.5, e ku është në Shqipëri është 1.5? James i thotë jo. Jo, ky marrë ky me kripto si duket, si puna jote, e kupton? A ça jende në Tiranë, e ndaj thot 1.5. Se di ku është. A di ku je ti në Tiranë? 844. Po, po, po. A shumë interesant këtë tip jo burr, o Gjen. Qa ka vlla? Po çe po çe po jam te Fiber tani unë, ë. Çe po të Jo në Gjermani thot po kam njerëz anë thot. Krejt zi jo vlla, krejt zi, krejt zi, zi vlla. Ka pru, ka pru gjithë Afrikën Alexi aty. E, o, po, po, si pas ka dhënë Tre lekët katër edhe shqiptar ky. janë. Si pas ka marrë lekët edhe ky më duket erdhi me skemë. Por ti dha lekët Kozaku të mbrapa? Ë? Ti dha lekët Kozaku mbrapa James? Si? Ti dha lekët Kozaku edhe. Ore mi që më kujtohet mu, priti shkruaj një herë. Big Brother, Pa, mos po a t'ja çoj shqiptar. A ju gjujnë shqiptarët këtu në James? Qa thua? Po kush i gjuhën aty, apo se lëna më burr vetë, kush i na njëri gjuhën për gjuna, pa ato çka gjuna, çka kanë. Ama po i bën Po janë zinjë për gjynaf. Janë zinjë për gjynaf. Okej, po i bën 10 euro në ditë janë të lumtur. Ore iki mos i bëni publicitet të Aronit ti. I ke zënë nga këtu. Po bëj, po të gjuj për zotin. Çka po t'ja gjuj? Se çka po e bën? Ja më po ja gjuj në 100 denarë. Prej. Ure, shok, mos jeni tu ashtu opinionin. Qa ti gjush Aron? Po po ja gjuj 10 euro çka po bën. Ti vesh si ka emrin ai valla, Gjynaf, Gjynaf i Ziu. Është i zi pra, Gjynaf i Ziu. Ka njerëz domethënë, normal që më juve të bëj çfarë do bëj. Ja, Me këtë 10 si euro bën aty për ata hanë në muaj. Me rap shtëpie po. Nuk i du këtë si bën si bukra, du këtë hall, du këtë në hall. Po ti na gjesh shëmtuar veti, do të gjesh ne shëmtuar, ë? Po, e, që po i gjuj tha. E zoj, që? Vlla, jam kurioz. Si si bën, Gjen? Po, çka po i gjuj? Ha. Po mos u shava ai lesh. Mundohu pa na shkalloj. Po, se gjuj tha. Pra pra gjuje. Opinion, po Ja, po, kemi Moina, Nuk janë more. su gjyqi Aronit me gjuhë. tjetër ti. Jo, jo, po po sjellin deri në Moina këto. jo. Kini lajm. Moderator dhe ka ajo adresa tjetër që mos ta dinjën ti ja kupton. Edhe po po e çdo me atë. O Gjem, Gjuje, gjuje. prit prit sa nderimi, po më ta spjegoj një herë mos po i gjuj nderimi, ama të të i tregoj Haxhon Lektor. Nderi Morina, shife. Prit, që ku keni? Aty është akoma? Që ku nderimi, shife. Shife. Jam rëzit në vërtesës. Ai Kozako vetëm intriga bën. Ja, s'ka tjetër Kozako, s'ka kush a bë, po Pa më shef me bon shaka, me bon lojna, edhe mu ngacu me tjetën deri. Nuk ti mbajnë gjithë lojna, do. Aroni, Aroni ti është me ata. Aroni Shko për hol të po. Shko për të mbajtur po thonë, po më është që sa Çau bë? Çau bë me kriptot mbrapa re, James, a u ngritën prapë? Jo valla më rahatën, nëse nuk kujton unë jam 100.000 euro minusi dhe. Sirena, o strug, o strug. Ore, u ngritën apo jo? Por Arona, No, e ke blerë dorezat e boksit ti apo si e ke hallë? Mirë ke, për shembull. Mirë na ke. Blej dorezat e boksit dhe kurse nuk Po, e po, di. po, më falni sekondë, shumë këtë stil më va, unë të ti ti e stërvitën të tjetër, po, po, 50%. po, më ra muti. Po, do të këtë, po, po, më ra muti. Po, po, po. Po, po, si, si, si. Qa thoti, vetë marrë emrin pra. Gjithë ata që ke rrafti bim poshtë, i merr ai tjetri. Ka parë filmin me Super Saiyan kështu, kështu s'ka mundësi. Rënë për moment do këtë rënë prap. Po si do bëhet, do ngrihem mua jo. Audi Mi fix. merr këtë me dalje, ta më njëherë, a? Direkt vllai, çfarë thu ti? Në tek lëvizje. O shok, Lorenzo. unë nuk është është jetë e çuditshme. Kjo është gjë e dume, e dume, me dume thellë, o vllai, ka thonë këtë, tash ka pa kështu ty këtë, ka thonë me bëj mu stërvitje këpucë. Qa fitoj me rraf këtë unë? Marrë gjithë të medalje, është. O shok, tani, o shok. Fal po marr shembull Jamesi, Jamesi është me një këmbë thuj më vlla, s'mundet as sa të boksën si smur, s'mund I ka shoh çu kam me boksin e nuk rri do të ulurën. Ja, fal. Edhe i them unë tani hajde tek e tek me mu. Po e s'mundet e shok, pse tash Po unë i vllai, kurse ti pranon, e ta ka ditë kokën, e ky thotë është. Ore James, o, o, di çfarë bën valla? Them okay, them unë, okay, rak tak, aty te sa të vish ti pa pa. Tek e tek, tek e tek. Nuk ka veç tek e tek. Tek e tek. Orindi. Ma bet këtë James, për zotin e madh, atë çfarë logjika, tash unë bim çfarë aty të më edhe. Po jo është punë tonë zbut kush. Po po ka më rregull apo. Ah, na, nuk e dëgjova çik kështu aty, po se thash se kishe kështu bërë me shaka. Jo, Do të hyj villa si. rregullat edhe burrnia janë sa ti lan paqe vëlla. Ku ke Edhe vllai, edhe ti. Ka rregulla mo. edhe ti- Po ti ai gjithë videot si tituj ti. Gjithë videot që ke mirë si tituj. Do të o do ta tregoj njërin. Sa po më natë çuna. Mos i marr vesh fare do aty. Ani në gjë, po E di ku jam kënaqur me ty. Aron. Kur të shoh të vrapu atje në Itali, që vrapo, që se kap do. s'muj prej kamsën. Me e s'ka pjesë kam me hekur. Aty kam marrë zemër me ty, se kam thonë me marrë Aroni s'm kap ka dot. A pse ke hekur të kam marrë? I i kam me vrap Aronin, aty kam Jo, marrë jo, vrap, nuk kemi. E kam krejt kamën e hekur, o vëlla. zemër. Aty kam marrë zemër, kështu që ruhu me mu, kaq më të. Jo, edhe s'mun iku, as s'mun iku, këtë e kam unë. Po mu s'm kap dot. Pasha familjen edhe këtë herë. S'm kap dot atletat, jo ti. A në gjënë James, më thaj policën konfidencë sa i herë së fundit, më ishte me se, po bëllë kur se le nam, ta 7 herë thaj të kanë kap çunat më marrë me vete, edin, o shok të shumë sa ka të o më duhet se s'banë, ro. Nuk po niku, po ti shok, rregull. Oz, nuk e dia kam atë ditë se më kanë marrë policia telefonat, po do të e kanë çunat. Quhet njoni, tani, oz, gjë, është shumë e fortë kjo vëlla. Është edhe e vërtetë. Çunat tash për mos më ra vetë në burg, o burr. I thon njoni, thon, a do mi bo dy lek, po qaj 5 që shka rra Aronin, po thon, bolsin, pa kanë Një italian ishte ajo shok mu ra. Ai për të ra ishte italian. Ka çunat fillim shumë. Po, po, një shqipe, ti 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 si bojnë ta? Ah, E kry. e, një, o, e vërtetë, po, ta shaj për video, kanë çunat, ta e sa e shkojnë që është me lot. Tani, çunat ta çunat shkojnë me ra. Njëri shkon me ra, tjetri të mojt videon, se ka thonë me na pru me video, jo për TikTok, o shok, po ta kenë me po për shef. Edhe, tani, shkon ky i pari jo Oz, i thot ti muaj telefonin, shkon te ky italiani tani. Edhe t'ja fun pim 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 i bjen rë. I bjen ky, një 7 herë ky shqiptari. A do të valla kishte zësu shumë i fuqishëm, edhe ky nuk diti me ra ku duhet, burr, po nëse ra i fuqishëm ai italiani me pak fjalë. U mo pak ishte rënë shumë të të kuquaj, pum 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 me hedhe këtë çunin poshtë. E myti e bim e bim e bim. I shketi as nuk u mrejtë, e po që po të kipi me viti. Ti i thonë fike vite, no? Po prej por. Pa i tjetri, pa i tjetri me vite, nuk e latë telefonin me akërzi. O va, ky vetëm fike viti, fike viti. Budalla Pa i tjetri, pa i tjetri nuk e latë telefonin me rraf me i ra. Shit. Emanuel. O va, është e vërtet. Tani kësaj idiot patën të kishte prekë. Nuk më marrë të ramet një në quar. Dhe i thona pra telefonin tokë, disi diçka, u shput vide. E ka qenë gjithë historinë, ja. Po ishin legenda, o ba, jo çuna taman. Ai as lek s'mori edhe trafin e humbë. jo. Po, si duket ky që ka bon videon e ka prej në bez disi. Se si ka përpunu video e plot të këta çunat mbrapa. Jetë u rrejt, po ty. Vdek, vdek të rrenë, si me tonë familje, vdek të rrenë, më të për më është, po. Pa që nejtë e gati në dhe, aj, he qaran, he që më bërë, po, unë, unë nuk rrej kur hela për. Vesh mos më rëmë bujë, edhe me fitu lek. Se më rrej katër në plasë trapi me rrej ty, unë. Shumë tjetër punë. Edhe të më thonë e rrohem këtë qunin, edhe me, me, me siguri ja prem besaj se vidja plot sa dash me shku të ullë si burta, se e ta bon do ma vjerë në bërë. E vetëm e kam po, me diku e shu, o, prej e vitër, po, të prej, nale, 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 nale. Edhe null, është, null, po. Prandaj, prandaj kur shkon me më punë, nuk me kanë kur vetëm, më vëlla, se o vëlla të shet po, ma lëne, lëne Jean-Claude Van Damme të tij më. Ti ndoshta mund të jesh shumë i fortë të shet ka më vëlla, zosh për to. Çfarë do të thonë? Po për zotin e madh, hu, më kush. Jo, në që dita, ai, ai që ka qenë të bërë ditën, si si ka gjujtë, është. Jo, të bëtu pasan, kësan kanë dje më burr. Shkoj me të dy tani aty, ti të mash video, unë të u thonë, ma dhe të më rrafi më e ti Do futi, që është, po, e ka, e që më duket ka funi videos në lëviz kamera si kur ka i ka tjetër. Nuk e ka. Po, ai të i thonë i që video më shumë. I që se la myti. I që se la myti e shumë. O Elvis, s'po ta them mbiemrin se mbase ke vënë mbiemrin për kund tjetër. Kanë dalë të me video tash, o, o, Sa të kenë djem, sa të kenë djem familje të katërta që janë këtu, sa të kesh ti pjesë femra, okay? O, kanë qenë diku e bushë dhe jena zonë valla, dhe kanë hangër ka herë grup, dhe që thonë, butë butë, a, Po, zi është e bushë. Po kjo me video është për shumë e keqe kjo puna me video, o, o, Ishë halli i madh, po thonë unë vllai tani halli i madh, du, Uaron, a, ja, seriozisht, o, halli i madh? Jam të bo tani stërvitje, të bëj hekur tek, hekur dysh. Po me thonë drejtë më shumë po bëj hecje, vrap, që të kem rezistencë që mos të na e loj vllai. S'du me përmend njonin që e pa ta ra një herë, një herë, mirë po tash kam shku me selën herën e dytë, po e kuptove, po s'po përmend emrin tash. Edhe e gjetën një park, edhe filloi sela të qesh, ishim të parë pa për shtëpi. Po çka ke si si? Po e kishte kap vllazin selën. Çka ke si e gjetë qesh, ta për ta se tash po kupton. E më ka zë një video, bashkë ajo pantina ishte një video të gjithë si kështu, pra jem të stërvit për kurvin prapë, po të stërvit për me. Ishte të prapë. Edhe, është në s'ke pas fajë me se. Jam të stërvit për me ikë. O, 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 për kur se ka i ti e sedër, në det familja video është shëmtuar shumë, o, Unë pranoj me beta. Di shumë ato thonë, vëllai. I bjen gjithkuj, ha, se bine, bine. Nëse s'ke as kohë me xirë, po për këtë familjes, po edhe përfundon me sukses në gjithë vetët. Po, të di çfarë është duke. Di çka me mua, di çka më thonë, o, o, o. Pa ja ora përse kus të bo vetës, në dhe, në O, po që sa sa më i bon, se ka edhe ke koha lekut tash. Ka, ka ardhë koha leku të shoh se ku po. Ta bojnë pasakojt e familjes. Ta bojnë edhe për sport. Unë, jo me e bërë e vetën, për, për zotën e madh, i ruhem shumë kësaj punë. Normal valla se s'ka djem që ta bojnë. Djem të mirë nuk i bin qafë një djali të mirë, këtë harroje, po. Për zotën s'marrin lekun, për një djalë të mirë, më më dhënë 500 euro pa familjen e djalë me norma se preku, më. Qa, më, si ka dy norma për djalë, a kupton? Jo, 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 një djalë, në mirë dhënë. Një herë se s'ke pse, o valla, dyta s'ke është brut, është, se se kësën e, e kupton që E pesi thamë të ozuni aty. Ja në gjo. E pesi thamë të ozuni o, o James. Ku e marrë pyetje ata, gazetarët, kur masi marrë nesha, a jena live, tha, kupton. Ato, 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 Po pra ato kujtun, ato kujtun se, se të e thotë, a kupton, dhe jo, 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 qesh, vazhdoj të i qesh, a kupton. Hmm. Dhe ata me kuptim që gjasë me... Nuk kam sa me dhanë numër, as kam sa me kërku numër, unë nuk kam pa një herë sherr. Se shtë unë nuk kam, mos më thuj në sen, nuk më intereson. Os, unë, të më të më thuj, kam thuj një herë. Ma, ej. Ma, dhe që shasë, më, dhe që Ti kam pa, po. Je që për zotin, ko. Stresu që e ku një. Po, kam fletë gjumë sot gjithë ditën. A do të bëhet apo jo, James, kë... Kë Fiverr? O, O, gënë, se kam pa. Ha? çfarë? A do të bëhet Fiverr kësi aplikacion? Before? Se di e ku marr vesh James, James vetëm leka lën TikTok, nuk merr vesh ç'do bëhet. Tani do dali, do dali ajo gër gër i thamit është. Po Aron, Unë them vetëm një gjë, për që me që se përmendi Olci, që sa del gër gërri, me 80% mbahet mend që gjithë kanë për atje. Gjithë, gjithë, gjithë. Do ngeli vetëm ata zit edhe rëmund. Ore, po doli me 80%? Pres me një me qenë budalla pastaj me ne tu edhe në Fiverr. Për njerëzit të sëmurë 100%, tash ç'a do ti? Ç'a do moti? Tani Po, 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 tash, o babola, mund të jem realista? Po. Atëherë si po. Problemi që po jep 70% Fiverr, e po paguan edhe prezencën edhe nuk po ikën njerëzit, si ka mundësi? Sa po jep Fiverr? 70%. Po brother, është problemi këtu brother, është problemi këtu. Se ata problemi kryesor, 67. Prej 67. Plus nuk ke komisione, edhe plus që të paguan edhe për prezencën live, o vëlla, të paguan 200 euro, bën me pas mbi 100 mijë, 100 E ku ti gjej 100 njeri o Aron atje? Mirë ti unë mund t'i kemi. Po këta të tjerë, Po kisët me sa i blen aty? Po një me një, si këtu. Një me një, o vëlla, edhe është kështu atje o ti James. Atje e blen një shqiponjë është 50.000 pikë, e blen 500 euro dhe të vinë ty 350. Po shikoj pra, sa shumë më i konveniente edhe nuk shkojnë njerëzit, pse? Na, Aplikacion tjetër, aplikacion shqiptar. o, o. tani, o babale, unë më duket se populli jonë po mësu me diçka se se zëni like ju. Po se se vetëm ajo, vëlla, po gjë, TikToku Unë që like, më çem ka shumë audiencë, ka shumë njerëz, e kupton? Janë shumë njerëz që nuk janë Fiverr, o vëlla, po të futen Fiverr, nuk kam unë njerëz që kam aty. Nuk futen, kjo është, nuk futen. Por se s'futem, vëlla, unë futem, po si kam unë njerëz që kam këtu, vëlla, mu nuk gjej njerëz atje në Fiverr, vëlla, çfarë bën të rrjetë kot? Po ata, pikërisht pse po shkojnë te Sami tani, ma kjo ishte pyetja pra, a më kuptove tani përgjigjen? Po tash tek Sami, Sami ka thënë një, e para do bëhet me 80%. E dyta, aplikacioni ka thënë do jetë i shpejtë dhe do jetë shumë i më modernizuar, jo sikur është atë Fiverr, po që i shpejtë, e një Po ka edhe këto defekte vërtet. Ani, unë kur futem në Fiverr, vëlla, unë do të shoh një video se shoh do të ta shap 10 herë pa më zënë hap një herë, vëlla. E me thënë drejtën Fiverr nuk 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 u hap 100% në to. Po mirë, edhe TikTok fillim e shumë ka qenë, eh? Cop cop. Po ashtu ka qenë po edhe edhe Klapri ashtu hap vëlla, cop cop, po prap Klapri është më prap kam standarde më të larta nga Fiverr. Që them një gjë, unë se më morin telefon. Nëse mund ta them një gjë për këtë visin. Po. E, morin telefon tha që të ka shkruar dhe të ka shkruar edhe numrin e telefonit, do të flasim me ty. Me kë? Me Aronin, jo me ty. Nuk bën. Po mirë, mirë, si më folë, po ai do më rra, u si të foli me të. Po jo. Thash, ata them, po, ta thash, tani bëhet sa dushi. Jo, mos e vret truni, jo, po ai do më rra mua, po thon nuk nuk jam unë ata që ke. Ti këtë këtë rreth ajo? Po po çdo E këtë e kom rreth dhe muaj? Jo. Po po jap numrin, a më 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 thonë, ai më mbro, ta se më kërku folje, s'besoj se kam më kërku mua. Po vlla, nuk është i keq Klevisi, brother, po Klevisi. Po se është i keq vëlla, po ka gojën vëlla fillon kot nuk ka argumenta o vëlla. Po për një fjalë goje ka nis lufta dytë E botërore. pe çan boni që parë Olco. Doli plaka vet. Erdhi 5 minuta aty, tha të ndihmova, tha ku kishte punën e xhaxhait. Harroi Klevisi që me mu u futi mblodhi 5000 euro për babain ka 2 vjet. Këto i harrojnë këta. Se u fut 5 minuta me mu live. Po sa mua bede këta të ndihmova, më ndihmova, po çfarë ndihmova? Po ha, po, ore doli, ore s'doli Klevisi, doli plaka vet, ore. Tha plaka vet, o shok. Unë nuk e di, o vlla, s'kam çfarë të them. Nuk kam çfarë të them. Unë du tani sa më larg të ri. Unë jam bllok me me Zotin. me zotërinë që po flisni, janë blok, s'du të kem as, më the as të thash. Live. Live, vllai, do të më bërë seleksionime tani. Tash i që kam pa Jamesin live, thash erdha. Sa pa kom bën like e mua James a ke vunë re në herë? Asnjë sa bëjnë like na kam janë 600 veta këtu valla, 11 pikë, nuk e shef. Jo, po në përgjithësi, jo, valla. Në përgjithësi, çdo herë. Audienca është shumë e lartë me standardin e like. Po bra, o Dagu. Veza. Po nëse janë drogaçi, po se edhe unë po po e maj telefon. Dagu. Moshën, ja, do disa Nga janë 8 në orën 9 kam i lojsha ku jot. Brother, edhe unë. S'kam thënë vetëm ty, po po them të gjithëve. Shoh. E le telefonin. Edhe e kam lojën me dënim. Me dënim. Me bast me 22 anë. Po pse marr Lojën telefonin? tjetër. Do të një orë se kam të patur. Kështu që du të jesh aty. O, James. Unë sa s'ke qef me pyet, a ke shku me të takua, a se sigurt ardhja që ti shokut prej Dubai? A se sigurt Po, si po, sigurt është më burë, po shoh. Po është më burë, po valla. Sigurt, më thonë, s'ka më dyshime. Po çfarë dyshim është më bërë zërë, është është më burë. Shqipëri. Ato pse? Po në avion. Po më Jam ka zbriti vetmi që ka zbriti si kardar në avion e shoh. Në pantofla. Gango, na. Është mos besues Aroni, është shumë mos besues, ë? E di, po as unë se besoj këtë që është rreth shtëpisë. O Dagu. Po të me dokumenta. jo. Në WhatsApp. Po aty po të fol gjithë Shqipëria, gjithë lajmet, ti të s'beso. Na, se kam një ide unë se... Jo, po fu, është, është e thjesht, futu, Ministria e Krimit, brendshëm, Ja, okay, datën, jo, jo, jo. Kjo, no, kjo të intrige filloi jeta në shef, që është mashtruesa e dim të tonë. O vlla, jeta është shef. Ore jam dakord me O Dagu. E mori nga në këtë rast çuna. ka pasur drejt. Po, e mori nga Jeta e shef në një TikToku të burri thot amam qafsh mu oro. Jeta është shef, o vlla, më mbani ashtu. E, mbani mashtrim me ndaj meje, o vlla, që mbani dy ditë me radhë, o vlla. Jep Greqia 100 mirë. Shumë e vështirë, o vlla. Atë pra i thash ai. O, Ani, nuk e di vëllai. I thash unë, ai burri botës është në Itali rreth shtëpisë, thash unë, i thomi kërko, është kërkim Aron. Ai është rreth shtëpisë, kërkim. Po, se ti di se si funksionon, do të thonë vetëm emrin edhe 100 000 apo pas shteti grek për mua. Po Klevi, sa si dukemi me telefonin tjetër, po e dukemi Ku ti bukur marrin me të telefonin 100 000 ti ato tjetër. zotën ku është Aroni? Nuk Po, je sy, nuk je sy në këtë rast. Përshëndetje pak Klevisin, o Aron, Olci. Përshëndetje pak Klevisin se po na shikon, o Klevis, ç'kemi vëlla? Po na shikon, live po na shikon me telefon tjetër, e ora tha, mirë, çfarë po bën? Tom, për Si zotin. t'kam? Është faleminderit. Lali. Po, do më ta lërë veni, thu. Thuja, do më ta lërë veni, do shë qik me Aronin. Jo, ore, dalun, po deshë më futë edhe Klevisi, shoh. Jo, jo, të ikë me fletë i këtë lojë. Nuk futet Aroni, se do që parë nuk futet Aroni me Klevisin Po më. ma, ai ai mua vetë apo. Okej, jo, jo, Ore, po flas seriozisht, në qoftë se është dalë, s'kam problem. Jam prapë më shok, po pa dal Po pak buja. Klevis, në qoftë se po da, po na dëgjon, të ka ra drasa në gozhd, i them, galët tona. Jo drasa në gozhë. Shara në gozhd. Sharra në gozhë. Ka paja verit dy gjysë ora. Jo drasa në gozhd, do vallë. S'më do të qesh më bra. Hey, halli i madh, thaj, halli i madh, u Mario Lapi. Ua Pablo, ua brother. Ja, Ja, po se shkatërrova. Jena knaq me ma bet dhije me rap shtëpia, atë s'përko plaks. Lot. Kisha ko, po qa thu, kisha ko pa edhe gjatë në telefon, me rob Po shtëpie. hajtë në venon. Po vlla, unë sa do flesha gjumë. Sa do sa po më zëtë gjumi. Edhe shkruajta dy komente pse të pash ty me ato dy tipa. Po, Edhe ai pastaj kur theti hajde futen kur tha ai hajde futen në privat mas, po më ra telefon pastaj. Se aq është hapet syni, e i mund O, o çuna, ju i zotë se pastajmë. aro, aro, aro. Vazhdo, vazhdo, vlla, nat. Dola pak Edhe kur isha kur isha në Francë. Ju i zotë. Po, bre, edhe, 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 edhe. Edhe, edhe.